Po vazhdojnë punimet në anën perëndimore të Ekurudhës në nënkalimin afër stacionit të policisë në Ferizaj. Me përmirësimin e kushteve meteorologjike është ngritur edhe numri i punëtorëve dhe mjeteve të rënda të punës, derisa po vazhdojnë përgatitja një pjese të pllakës së betont sipër rreth rrotullimit nën toksor që do të lidh anën lindore të rrugës Matan Ekurudhës me rrugët Brahim Ademi, Ramadan Rexhepi dhe Tahir Sinani. Drejtori i urbanizmit Meriton Hajdini ka thënë se punimet po zhvillohen sipas dinamikës së parapar. Po si pas planit dinamik në kalimi ka vazhdu dhe ka nesë punimet mjaft mirë. Dere me tani kemi arrit të punojmë, po thuaj se me pjesë betonit punimet e vrashta me mri gatit e sala e sporteve. Si pas planeve, gjysma e nënkalimit të ri pritet të lëshohet për qarkullim të makinave në muajin korrekt, por bazua në dinamikën e punës në teren, Hajdini beson se kjo pjesë do të përfundoj në mes të qershorit para vlugut të ardhjes së mërgjimtarve. Si pas planit dinamik që ne kemi dhe mendojmë edhe që do t'jeti realizushëm, besojmë që këtë pjesë nga rrethi i rrugës Ramadan Rexhepi deri te salla e sporteve të jetë lëshuar për qarkullim për vetura më së largu me datën e korrekt. Shpresojmë shumë që para se marrë diaspora kjo pjesë do t'jetë lëshume dhe besoj shumë se unë mendoj që gjysa qershorit do t'jetë lëshume, po e kemi bërë një datë që korriku t'jetë ashtu datë që mundet me qarkullu veturat në këtë segment rrugor. Rruga dëshmore e kombit prej nënkalimit të ri deri te rreth rrotullimit e kisha ortodokse do të mbyllet për makina dhe do të kthehet në shesh.